Ekzekutimi i Alket Muhës, ngjarje ndodhur pak ditë më parë në fshatin Rabie të Memalijajt, ka ngritur shumë pikpyetje për grupin hetimor. Edhe pse u prangosën hetem Edino Muho si të dyshuar për vrasin e 43 vjeçarit, përsëri provat kundër tyre janë të pakta nga policia kriminale e Gjirokastrës. Ngjarja deri më tani është theksuar nga vet policia se ka ndodhur për shkak të problemeve të pronësisë ndërmjet viktimës dhe dy autorëve të pretenduar, që janë babë e birë. Ndërsa një tjetër pjesë që po hetohet, e cila mbahet e fshehtë, është ajo ekzekutimit të Muhos për shkak të informacionit të dhënë shërbimit për çështjeve të brendshme dhe ankesave për mbjetjen e bimëve narkotike në malcinë e Gllavës, farepranë fshatit të tij të lindjes Rabie. Burime nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit pohojnë për ABC News se Alket Muho dyshohet se është vrarë në një tjetër vend e më pas trupi i tij është transportuar aty ku u gjet pranë tokës në pronësi të tij. Ekspertët e kriminalistikës dyshojnë në këtë fakt, pasi pranë vendngjarjes janë gjetur disa shenja gomash të një automjeti që mendohet të ketë kryer transportin e viktimës. Për këtë dyshim, policia po verifikon edhe qeliza telefonike të celularit të viktimës për të saktësuar momentin kur u vra, pasi sipas dëshmisë së bashkëshortes së tij, ajo ishte duke folur me të në kohën kur u qelluar për vdekje me armë zjarri. Për të provuar fajsinë e dy të arrestuarve, hetem Edino Muho, prokuroria Gjirokastrës është në pritje të përgjigjeve të analizave për faktorët plotësues, ku më kryesorja është nëse kanë apo jo mbetje baruti në duar. Të hënën do të zhvillohet masa sigurisë për të prangosurit, ndërsa organi akuzës mësohet se do të kërkojë arrest me burg deri në mbërritjen e përgjigjeve të analizave nga laboratori policisë shkencore.